Teksa opozita është quar në këmbë pran foltores disa herë, punimet janë ndërprerë, ndërkohë që majoranca ka kërkuar për shtimin e Sali Berishës dhe Flamur Nokës. Për të gjitha detajet do të rilidhemi sërish me kolegun Ergys Gjençaj. Ergys, edhe një herë përshëndetje, rilidhemi sërish bashkë për të bërë një përmbledhje të seancës parlamentare, po sigurisht edhe të tensioneve dhe protestës në ambientet e jashtme të parlamentit. Ina, përshëndetje përsëri. Tani që më komunikojmë së bashku këtu në oborin e parlamentit, ka rënë paqja dhe qetësia. Kanë qenë dy orë me tensionet forta, si jashtë salës së parlamentit, në sheshin pranë parlamentit, ashtu edhe brënda salës së seancave plenare. Një tension i cili ka ardhur për shkak të protestës si në obor, por edhe protestës politike në salën e seancave plenare. Opozita ka ngritur zërin dhe ka akuzuar sërish kryeministrin Edi Rama për sa i përket çështjes me Gonigal. Ka qenë një akuzë përsëritur kjo gjatë gjithë këtyre javëve të fundit dhe seancave të fundit parlamentare. Kryeministri Edi Rama është vënë në akuzë nga opozita për lidhjet e tij korruptive sipas opozitës me ish agentin e lartë dhe zyrtarin e lartë të FBI-s amerikane me qëllim shkatërimin e opozitës shqiptare. Seanca ka filluar me faktikisht ka pasur një tension në pa nisur seanca parlamentare në derën hyrëse të parlamentit, ku Garda e Republikës nuk ka lejuar të hyjnë deputetët, të cilët të mërkurën e kaluar janë përjashtuar me vendim të sekretariatit të etikës së kuvendit të Shqipërisë, Luciano Boçi, Albana Vokshi, Luan Baçi, Tritan Shehu dhe Bledion Albati, pra nuk kanë lejuar të hyjnë në parlament, në salën dhe seancave plenare. Ka pasur tentativa, madje edhe shtyrje mes deputetëve dhe Gardës së Republikës. Deputetët kanë pretenduar se ka qenë një mas disiplinore dhe jo përjashtim fizik nga sala e parlamentit. Gjithsesi, pas disa minutash tensioni, deputetët janë larguar nga obori i parlamentit dhe janë drejtuar protestës që ndodhej vetëm pak metra nga godina e parlamentit. Ndërkohë që seanca plenare ka nisur me një minutë heshtje në nderim të viktimave të tërmetit tragjik në Turqi. Pak minuta më pas, është ndërprerë energjia elektrike. Ka bërë çudi fakti se brenda në salën e seancave plenare nuk ka pasur energji, në korridoret e kuvendit të Shqipërisë ka ndodhur kundër dhe ka pasur energji. Por një sqarim nga administrata e kuvendit ka bërë të ditur se ka pasur një defekt, një prishje, një pajisje e cila furnizonte salën e seancave plenare me energji elektrike. Janë pajisje të veçanta, pra sala e seancave plenare ka një pajisje autonome, pra që të garantoj energjin në salën e seancave plenare. Pas disa minutash energjia është rikthyer dhe me rikthimin e energjisë ka lindur përsëri tensioni dhe debati i fort politik, i cili ka nisur nga një deklaratë e deputetes socialiste Anila Denaj, e cila në deklaratën e saj dënonte gjuhën denigruese sipas saj të Sali Berishës drejtuar grave dhe femrave në deputete të parlamentit të Shqipërisë. Ndërkohë që Sali Berisha dhe kjo deklaratë referoi një deklaratë të Zotit Berisha të bërë në konferencën për shtyp të së premtes kaluar, një cili fliste për një video erotike. Sali Berisha ka sqaruar faktin dhe është përpjekur don të sqaroj se ishte një video ku përfshi me Gonigal në skena erotike si pas ti. Më pas ka vijuar tensioni i lartë politik në salën e seancave plenare. Deputetët e opozitës janë drejtuar foltore së kuvendit, kanë bllokuar foltoren e kuvendit me pretendime tashmë të njohura për i tyre gjatë tyre javëve të fundit. E në një tension të lartë dhe të skajshëm politik, Tauland Balla ka kërkuar nga kryetarja e kuvendit ndërprerjen e seancës. Pas përfundimit të seancës plenare, Sali Berisha në deklaratën e tij për media deklaroi se protesta qytetare do të vijoj edhe më pas. Nuk do të ketë seancë plenare të qetë si pas ti, pa u sqaruar e gjithë situata, e gjithë çështja me Gonigal dhe korupcioni si pas ti nga ana e kryeministrit Edi Rama të zyrtarit të lartë Amerikanë. Ndërkohë që Tauland Balla bëri të qartë se ditën e nesërme do të drejtojnë zyrtarisht kuvendit të Shqipërisë duke i kërkuar përjashtimin nga kuvendi me 10 ditë të tjera për të gjitha ata deputetët të cilët kanë bllokuar foltoren e kuvendit. E për sa i përket protestës së zhvilluar në sheshin pranë godinës së parlamentit, ka pasur tensione mes protestuesve dhe forcave të rendit, si
policëve të rendit, ashtu edhe më pas edhe forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Janë hedhur flakadan, por edhe shashka nga ana protestuesve. Nuk është pare nevojshme dhe nuk ka pasur ndërhyrje nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë, ose më mirë të themi nga boti, sepse u bë gati dhe autoboti për të shkuar drejt protestuesve, por nuk është pare e nevojshme pasi protesta nuk ka pasur të përshkallëzim të skajshëm, të cilët më eventualisht do të bënte të mundur dhe do kërkonte ndërhyrjen e autobotit. Por gjithsesi, pas këtyre 2 orëve të tensionuara, thash, si në sallën e parlamentit, ashtu dhe në oborrin, në sheshin pranë parlamentit, gjithçka është rikthyer normalitetit. Pritet të shihet se çfarë do të ndodhë të pas 3 ditësh, të njëjtën kemi përsëri seancë parlamentare. E gjasa protesta sërish, nuk do të ndalemi. Po, pas 3 ditësh do të kemi seancë parlamentare dhe pritet e njëjti film, pra do të shohim të njëjtën sken nga ana e opozitës, protesta të forta politike brenda sallës së seancave plenare, ndoshta paktën duke referuar edhe deklaratës së zotit Berisha, pritet të kemi edhe një protestë në oborrin në sheshin pranë kuvendit të Shqipërisë. Mirë, edhe njëherë faleminderit Ergys për gjitha raportimet e bëra gjatë ditës së sotme. Ishim me kolegun Ergys Gjençaj, ndërkohë shkojmë